Shkova në shtëpinë e Ymer Dëshnicës, në lagjen Çelepias, afër urës së Goricës, në qytetin e Beratit. Përmes tij mësova të vërteta të panjohura, kryesisht për Spiro Mojsiu dhe marrëdhëniet e tij me Enver Hoxhën. Do ju rrëfej një nga ngjarjet që ka ndodhur në kohën e luftës. Duhet këtë qenë janari 43-shit, edhe unë atë ende nuk isha shpallur armik i partisë. Ishim në kasollën e Galigatit, të tre së bashku, Enver Hoxha, Spiro Mojsiu dhe Ymer Dëshnica. Në mëngjesin e asaj dite bënte një ftohtë shumë i madh, dhe së bashku vendosëm pas të hanim drekën në një bazë të sigurt, në shtëpinë e fshatari patriot dhe zemërbarë, që sot më vjen turp që i kam harruar emri, por gjithsesi kaluam shumë mirë. Unë nuk pi alkohol, Enver je pinte me raste, por edhe kohët e fundit ju bë zakon, ndërsa Spiro ja pinte gjithmonë dhe kishte kejf atë. Enveri kur pinte ruante masën, si i thon fjalës, por a ditë edhe ai u bë çakërkej. Ikëm nga baza pa perënduar dielli. Gjatë rrugës unë u shkputa disa minuta për nevoja personale. Kur shtë dëgjoj, filloi një grindje dhe sherrimat midis Spiros dhe Enverit, me dialogje sharjes dhe fyerjes. Fillimisht mendova se ishin rrjedhoja të alkoolit, se sa ndonjë arsye themelore, por kur u bashkova me ata, kuptova se kishte diçka më të madhe se sa ndikimi i alkoolit. Edhe pse ata me pranin ti me i lan disa grindje dhe fyërje, por prap kazani zhjente. Spiro u shkëput nga në dy dhe bëri për te kasollja. Ajo kasolli kishte shtëpia jo në luftës, edhe unë me Enverin i shpejtuam hapat për atje, se po binte nata dhe murlani filloi vërshëllima. Rrugës për në kasolle, Enveri grinde i me veten dhe më pas më tha, do të avrasa të Ymer, është armik, i interpreton vendimet e partisë si vendimet e mia personale, si vendimet shokve Jugoslav, të Miladinit dhe Dushanit. Në vërtet i dëgjojmë shokut Jugoslav, por vendimet janë kolegiale. Po ti Ymer, kështu mendon? Më pyet ja i me i farë drithëri me zëri. Të them të vërtetën, pa e shprehur, i dhash drejt Spiros, por gjithsesi, përsëri dyshoja për arsyet e grindjes, me gjithse Enveri e shprehu paka shumë. Dola përsëri jashtë kasolles për nevoja personale, më dëmtonte gjithmonë pas tërmaja, me gjithse e kisha shumë kej. Përsëri ata filluan dialogjet e ashpra, e zënje dhe grindje që nuk mungonin as emrat e nënave dhe motrave. Kur hyra brenda, u mundova t'i qetësoja, por e ko, ata problemet filluan t'i rrahin me dialogje fyërjes dhe sharjes t'ashpra. Më zuri gjumi, nga gjisha i lodhur, dhe nuk e dëgjova më se çfarë bën të dy. Në mëngjes kur u quam, pash dhe kuptova se tek të dy sikur të mos kishte ndodhur asgjë një ditë më parë. Qeshtin me njëri tjetrin, bënin shaka. Mendova se fajet duhet i kishte alkoholi. Sot mendoj krejt ndryshe. Spiro Mojsiu ishte betuar për Enver Hoxhës, se kur nuk do t'a kundërshton dhe atë, se kur s'do t'i ngrinte problemet e shokve Jugoslavë. Edhe me të vërtet, Spiro Mojsiu bëri qëthoshte edhe që dëshëron të Enveri. Mund të më gjeni një fakt që qysh prej 23-shit këtë kundërshtuar Spiro Mojsiu Enver Hoxhën, që ofshin këto në kujtimet e dyve. Ata dy problemet i zgjidhin me kompromis dy anshëm dhe reciprokisht. Ky ishte edhe parimi tyre gjatë gjithjetës. Të mos harrojmë se nëse do të ishte ndryshe, Enver Hoxha do ta kishte eliminuar me kohë Spiro. Ai eliminoi njerëz të dëgjuar dhe me reputacion mbarkombëtar, njerëz me një personalitet spikator, dhe jo Spiro i do ta kishte harruar edhe familja, edhe jo më partia dhe shqiptarë. Këto janë fjalët e doktorit Ymer Dëshnicës, në një bashkëbizedim me Mirda Shagolli, dhe mëtej, Dëshnica vazhdon rrëfimin e tij. Spiro Mojsiu dezertoi batalionin Kaptina, edhe në pas u ndëshkua nga italianët duke u burgosur në Itali. Kthehet prandej, edhe vetë kuptohet se s'mund të qëndrojnë legalitet. Kjo bëritja i të afrohet me lëvizjen antifashiste, fillimisht në Pezh. Spiro Mojsiu si ushtarak i vuri në shërbim të luftës dietë e tij, të mjaftueshme për kohën. Gjithashtu ai nuk e kishte as përfyerje, të mbante pas vetes ushtrak më të aftë se ai vetë. Dhe pikërisht kjo gjë ndihmoi atë të mbetej mik dhe gati të gjithë ushtarakët e lartë që ishin caktuar në funksion të nevojave pranë shtabit përgjithshëm ta respektonin atë. Gabimet e Spiros qëndrojnë në pa. Kur Enver Hoxha filloi eliminimin e ushtarakëve, që Spiro i kishte ndihmë sa të mirë dhe po kaq mirë. Kur ata filluan të eliminoheshin nga Enver Hoxha, Spiro Mojsiu ose nuk foli ose foli me veten, me keqja akoma, që këtu eliminime më pas i quaj me të njëjtin motiv që i quaj të Enveri. Ato që bënte Enveri kuptoheshin nga oficerët e thjesht në shtabin e përgjithshëm, e si të mos kuptoheshin nga Spiro Mojsiu. Për të mos thënë që shumë vendime për zgjesimin e shumë figurave ushtarake, pjesëmarrës në mbledhje, ka qenë edhe ai, pa u ngutur themi se e ka votuar ose jo vendimin e ekzekutimit tyre. Dokumenta që ta ketë kundërshtuar apo denoncuar Enverin nuk ka. Të kundërta ka boll.
Kjo i shton pikë pyetjet në shumë drejtime. Për shembull, vendimi për varësien e Mustafa Gjinishit u morë në prezencë të Enver Hoxhës, Miladin Popovicit, Dushan Mugoshës, Nako Shpirut, Sejfulla Malshovës dhe Spiro Mojsiu, si nuk e ngriti zërin kjo njeri një herë dhe vetme. Në këtë vendim asgjësimi dhe eliminimi nuk mungon të asemrim, por Spiro, si mit që më kishte, nuk më tha asgjë. E vërteta është se unë, mas konferences mukjes u eliminova politikisht, edhe kjo eliminim, nëse më largoj nga gjitha detyrat dhe funksionet më zgjat jetër, janë disa arsye të mos eliminimit tim, por unë do të radhisa ato më kryesore. E para shtypi kohës ai qeveritar apo i kundërshtarëve tan e hodhin opinion vendimin e vitkuqit. E dyta, unë pasi isha eliminuar politikisht si nga gjitha funksionet e tjera, Enveri, Miladini e Dushani nuk më kishin në përkëm dhe as konkurent për të zënë vendin për shembull Enverit, gjë që as e kisha shkuar në përmendje, por që edhe përqendrime politike kisha më mundësi të shpreh. E treta, duke ditur këtë vendim, fillova të ndjek një taktik të pajtimit me të keqen, pra me cilësimin si armik i partisë, dhe me këtë pajtim, Enveri dhe tjerë menduan se unë kisha filluar pendimin. Kjo besoj se është e vërteta pse unë i shptoa vendimit vitkuqit, jo vetëm Spiro Mojsiu, por as Enveri nuk e dinte se çfarë ishte komunizmi. Enver Hoxha gjithmonë e ka mbështetur Spiro, dhe asnjëherë s'ka urdhëruar izolimin e tij. Pse? E kishte të vështirë Enveri të urdhëronte një njeri që t'i jepni Spiros barin e miu, qoftë edhe me njerëzit që Spiro i besonte? Kush do t'i interesohej për atë? Familja? Përgjigjet ishin gati, diç nga lodhja, nga mosha, nga plagët, nga armiqët e partisë. Mos u besoni sajesave për t'i rritur vlerat Spiro Mojsiu, jo vetëm Spiros, por edhe disidentëve të tjerë të Enverit. Enver Hoxha ka kryer krime nga më monstruozet, nga shokëve dhe miqve të vet, por kur kundër Spiro Mojsiu, sepse atë nuk e kishte armik, as kundërshtar për t'i zënë vendin dhe as t'i e kishte frikë se mos e asgjëson. Enveri gjithjetë me konsideroi Spiron si mikun e tij, edhe e shpërbleu si mik ka më të afërtit. Kjo është e vërteta. Spiro Mojsiu është dhe mbetet pjesë e atij segmenti pushteti, që me ndërgjegje ose jo, shtypi dhe dhunoi lirit e tjerëve. Pra, ai në postin dhe funksionin që pati veproi një lloj dhe në unison me Enver Hoxhën. Megjithatë, shumë gjëra do të mbeten pasbardhur. Ja pra, kjo ishte historia e generalit Spiro Mojsiu, nga qyteti Kavajës, ushtaraku të lartë shqiptar, në ushtrinë nacional shqiptare. Faleminderit.